Zotëri deputet, zonja deputete, zonja drejtuese e seancës, të dashur qytetarë dhe qytetare. Sot, këtu debatohet për një institucion i cili me të gjithë potencialin e tij dëshmoj se është i gatshëm të funksionoj si institucion i censurës. Si asnjëherë në ekzistencën e këtij institucioni Edi Rama dhe mjerisht Peng Basha emruan kryetar dhe zëvendëskryetar njerëzit më të besuar të tyre. Në vend sa ata, ai institucion të drejtohej nga përfaqësues relativisht të pavarur ose gjysëm të pavarur të mediave, është e kotë të diskutosh se kur në njëherë nuk ka patur këtë shkallë ekstreme politizimi me gjithë kërkesën, insistimet e medjave, e institucioneve ndërkombëtare, që ky institucion të jetë i balancuar, të jetë më i pavarur, më i paanshëm. Ndaj dhe nuk ja vlen t'i kushtosh as dhe një minutë më shumë institucionit të amës, por do nalëm këtu në gjendjen dramatike që ekziston për mediat dhe fjalën e lirë në Shqipëri. Narkoshteti apo autokracia narkoshtetit është në vetvete shteti shtypës i lirive, drejtave të individit, në seri, por dhe fjalës lirë, lirisë medjave në veçanti.